Malësia madhe ishte sot mikpritse për fajsuzve të shoqatës panshqiptare Vatra Dega Kanadas, të cilët përzhvillojnë disa takime me bashkëdhjetarët e tyre në rajon. Duke vlerësuar kontributin e Vatrës për çështjen kombëtare dhe mbështetjen e bashkëdhjetarëve në trojet shqiptare, Bashkia Malësie Madhe nderoi sot me certifikat mirënjohje kryetarin e degës së shoqatës Vatra në Kanada, Toni Sufaj, nga kastrati Malësisë së Madhe, i detyruar të largohej në moshë të re nga vendlindja për shkak të përndjekjes nga regjimi komunist. Certifikat mirënjohje i jepet zotit tanush Toni Sufaj, kryetari i shoqatës Vatra në Kanada. Si përqus i plejave bashkëtare e veçanisht të trevestor Malësie Madhe për bregtarin dhe kontributin e ti në organizimin e diasporës shqiptare në Kanada dhe Shqipa. Dhe unë si djali Malësis i lindu në këtë vende, jam krenar që i përfaqësoj degën të rënë të. Ardhe akto unë vi për shdo vjetën trojë shqiptare, kemi takime Kosovë, Shqipëri apo Shqiptarët Malëzi edhe ne respektojmë këtë. Kryetari i Bashkisë Malësie Madhe thos se gjatë viteve të diktaturës, por edhe pas vendosjes së demokracisë, një numër i madh i familjeve të Malësisë së Madhe kanë emigruar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Kanada. Ky komunitet i diasporës vazhdon të mbajë lidhje me vendlindjen, jo vetëm duke ardhur her pas here në Malësi, por edhe duke investuar për përmirësimin e jetës së bashkëvendasve. Shembulli numër 1 është Nikol Praka, domethënë Gjok Deçkaj, është Det Gjolaj, është Toni dhe kuptohet janë edhe sër njerëzish individ, domethënë që kanë dhënë kontribute më të vogla për Malësinë e Madhe. Kryetari Marina i thosë se në takimet me bashkëvendasit që kanë emigruar në Amerikë dhe në Kanada, i ka ftuar të investojnë për zhvillimin e vendlindjes së tyre. Pjesën financiare e kanë realizuar shqiptarët e Amerikës, malësorët e Amerikës dhe të Kanadas. Kështu që unë u baj thirrje të përveç punëve komunitare të investojnë edhe në biznes, sidomos në turizëm, ku mundësit për ditë më shumë janë konkrete për të fitua, edhe për të investua, po edhe për të fitua, dhe që këte zonë kthehet vërtet një vend interesant në Evropë. Ndërko, kryetari i degës së Vatrës në Kanada, Toni Sufaj, thosë se misioni vatranëve vazhdon të jeta i themeluesve të saj. Vatra ka luajt rolin që nga krimi i fajkonicës për themelimin e shtetit shqiptarë. Pavarësisht që amanetet e Konicës së Snolit nuk shkuen në vend të doshin Shqipërinë ashtu sigurishte. Por që nga i moment kontributet vazhdojnë edhe Vatra punon për çështje kombëtare që janë bën lobime dhe vazhdojnë lobime edhe sot të fuqishëm. Edhe ne besojmë, edhe ne vlerësojmë që trojet shqiptare janë një trung i pandar. Vatra, thot zoti Sufaj, i është bashkuar nismës së komunitetit shqiptar në Kanada, duke kontribuar për ndërtimin e qendrës katolike me emrin Nën Tereza për të mbajtur kështu gjallë simbolin e shqiptarve. Për zërin e Amerikës, nga Malësia Madhe, Pëllumsulo.